Tragedia më e fundit me pasoi vdekjen e 10 vjeçarit të vrarë nga një plumb rikoshet, i shkrepur gjatë festimit të një dasme në fazën e ri të Kostivarit, ka prekur te mase qytetare të cilët ndihen të pasigur dhe të mlefosur me mënyrën e festimit të dasmave duke gjuajtur në ajër me armë zjarri. Veprimet të cilat pas ditën e SH-s kanë shkaktuar tragjedi në një familje rome. Edhe pse çdo vit nuk kalon pa ndonjë incident të kësaj natyre, as nga organet kompetente nuk janë marrë masa për parandalimin e këtij fenomeni, por edhe vetëdijsimi i qytetarëve mbetet i ulët. Qytetarët thonë se arma nuk është për dasma. Në dasma duhet të festohet e jo të kriset me armë zjarri. Veprimet të tilla sipas qytetarëve nuk bëhen nga njerëz të zgjuar. Duhet të ndalojnë këto krisma nëpër dasma. Duhet. Duhet se i keq përdorin. Nuk ka mirë. Jo, mund të apo veç budalla që të shmendun. Çajo. Ndalushme në gjitho veni, ndarësëm nuk vrejtet, nuk krejset, nuk bojet se vrejtën fmi i pafajshëm, vrejtën gra, vrejtën ati shkon... Nuk duhet krejset në përndarësme. Arma nuk është përndarësme. Arma është vesh për mosh për të njërzish. Të e në katastrofe më haqën për kujti, thosh, popli e në bërë praskërtin. Zbët! A mendoni se organet kompetente reagojnë si duhet? Hiç nuk reagojnë si duhet. Vitin e kaluar në rajonin e Gostivarit nga festimet në përdasma janë plagosur 3 persona nga përdorimi i armëve të zjarrit. Kujtojmë se nuk ka vit kur kjo dukuri nuk merr jetë njerëzish apo plagos dikën nga dasmorët në Gostivar kur është sezoni i dasmave.